Një denoncim publik ka mbritur sot nga deputeti i Partisë Demokratike Luciano Boçi, sipas të cilit gjendja në Spitalin Rajonal të Elbasanit është e degraduar. Boçi akuzoi se aty janë pezulluar operacionet e planifikuara të gjitha niveleve, por edhe se njerëzit po blejnë në farmaci deri dhe gjërat më elementare. Por një reagim ka mbritur më pas edhe nga drejtuesit e Spitalit Elbasanit, sipas tyre aty nuk ka patur për asnjë moment ndërprerje të operacioneve. Sipas tyre nuk mungojnë as materialet mjekësore dhe as medikamente dhe puna po vijon normalisht. Megjithatë, për të mësuar më shumë se si është situata reale në Spitalin Rajonal të Elbasanit, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë korrespondentin ton Renato Tafani. Renato, të përshëndes. Atëre, përkundër dy reagimeve, një politik që ka ardhur nga deputeti Partisë Demokratike dhe një tjetër nga Spitali Elbasanit, si është situata aty nga një vëzhgim që ti ke kryer? Ne kemi konstatuar në fakt, duke patur dhe komunikimet me titularët e institucionit të Spitalit e Elbasanit, të cilët kanë komunikuar me njëherë pas deklarateve të zotit Boçi se puna në këtë spital vijon normalisht dhe se si pas tyre operacionet vazhdojnë të bëhen, jo vetëm ato të planifikuarit, po ka patur gjatë ditëve të fundit edhe operacione nga ato që janë të rasteve urgjente që nuk kanë kohë për planifikime dhe janë të detyruar të futen me njëherë në sallën e operacionit. Përfaqësues të spitalit të Elbasanit bëjnë me dije se ka patur raste të anullimeve të operacioneve që kanë qenë të planifikuara, por se si pas tyre këto anullime nuk kanë patur të bëjnë me mungesën e medikamenteve apo pajisjeve të tjera mjekësore, por ka patur të bëjë me rezultatet e analizave për pacientët, të cilët siç e parashikon dhe protokolli, duhet të nënshtrohen njësër analiza përpara se të futen në sallën e operacionit dhe në rastet ku këto analiza nuk kanë qenë optimale, në vetëm këto kushte janë bërë anullime të operacioneve. Kjo ka qenë edhe më saktë komenti që kanë bërë dhe drejtues të Spitalit të Elbasanit duke përgjinishtruar kështu edhe akuzat e nënkryetarit të Partisë Demokratike zotit Luciano Boçi. Uniformat e bardha pra në Spitalin Elbasanit bën me dije se puna jo vetëm që vazhdon me normalitet në këtë spital, por ato zotohen se zotrojnë të gjithë bazën e nevojshme materiale për t'u përgjigjur interesit të qytetarëve deri në momentin kur do të realizohet edhe tenderi për furnizimin e dytë të përgjatë pra vitit në vazhdim, pasi kujtojmë tu që ky tender zhvillohet përgjatë muajit shkurt dhe do të jetë fiks kjo edhe periudha në të cilën do të jetë e mundur që spitali të mund të furnizohet me bazën e nevojshme jo vetëm të mjeteve, por edhe medikamentet të ndryshme të cilat i duan këtij spitali. Kështu përfaqësues e Spitalit Elbasanit zotohen se tashmë kanë në të gjithë bazën e nevojshme materiale, por edhe të ilaçeve për të arritur deri në periudhën kur të bëhet edhe të mundur tenderi, në të cilin do të bëhet edhe blerja e pajisjeve të tjera dhe ilaçeve të tjera. Mirë, Renato, falenderoj shumë për informacionet që na përcollën në studio, lidhur me situatën në Spitalin e Elbasanit.